I pakzuar nga vetë kreu qeverisë si Durrës i Ri, zona e shkënecës vijon të vuajë mungesën e infrastrukturës. Megjithëse ndodhet vetëm pak kilometra larg nga qendra e qytetit, nuk ka asgjë të përbashkët me të. I riu aktivist Admirim Davku, një erësh edhe banor i lagjes numër 17, duke folur për problematikat e zonës, veçon ndotjen mjedisore që krijohet nga derdhja e ujrave të ndotur në kanalet e hapura. Zona e Shkënetës ka shumë problematika faktikisht, ka shumë problematika që janë akumuluar ndër vite, mungojnë investimet, investimet në rrugë, në infrastrukturë, në ndriçim, në kanalet e rehabilitimi i kanaleve të zeza. Realisht në këto 20 vite tranzicion është bërë, janë bërë disa investime, por akoma kjo zonë është e pa integruar, akoma kjo zonë shikohet dhe paragjikohet nga pjesa tjetër e Durrësit. Pasi aktualisht në qytetin e Durrësit bëhen shumë investime, ndërkohë që në Knet janë akoma kanalet e hapura, të cilët janë burim infekcionesh, burim ndotje, si për banorët e zonës, ashtu dhe për detin Adriatik, pasi këto kanale derdhen në detin Adriatik edhe janë burim ndotje. Gjithashtu janë mjaft shqetësuese gjatë verës sidomos, pasi janë burim infekcioni, pasi aty ka mushkonja, ka shumë insekte të cilat janë shqetësuese për banorët. Përfaqësuesi i durimeve të kësaj zone shpreh se aktualisht Bashkia e Durrësit nuk ka prezantuar një plan konkret për rehabilitimin e zonës, ndërsa nuk ka munguar vëmendje e organizatave apo shoqërisë civile mbi problematikat që paraqet Durrësi i Ri apo Ishkëneta. Aktualisht Bashkia nuk është se ka një plan ose nuk është se ka paraqitur diçka që do të investojë në vazhdim për këtë zonë. Gjithsesi, unë si përfaqësuesi të rinjve ose si përfaqësuesi organizatave të shoqërisë civile, kam disa eksperienca me organizatat ndryshme në qytetin e Durrësit që po ndërmarin nisma për të nxitur bashkinë që të punojnë në këtë drejtim. Aktualisht është Durrësi Aktiv një nga organizatat që po bën një punë realisht për rehabilitimin e kanaleve, kulluse dhe ujrave të zeza në zonën e Ishkënetës. Ato po implementojnë një projekt që është mbështetur nga Agjencia Zviceriane dhe nga projekti Lëviz Albania dhe po bëjnë peticione dhe kërkesa kundrejt bashkisë në mënyrë që bashkia të ndërmarrë ndonjë hap dhe të bëjë investimet e nevojshme dhe shumë jetike për zonën e Ishkënetës. Ky komunitet prej rreth 60.000 banorësh në zonën e Ishkënetës është formuar nga një popullsi migratore e vendosur pas viteve 90 në këtë hapësirë. Mungesa e investimeve ndër vite nga autoriteti vendor ka bërë që vetë ata të ndjehen të përjashtuar, të harruar nga institucionet që detyrimet ja kërkojnë, por shërbimet nuk ja ofrojnë.